Më son gjermanisht me Sapientify. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në kursin e gjermanishtes në Sapientify. Sot do të trajtojmë disa gramatika bazë të gjuhës gjermane. Gjermanishtja është një gjuhë e bukur, tepër interesante, ka rregulla fikse të cilat duhet mësuar përmendesh. Fangen wir an, le të fillojmë. Personal pronomen. Personal pronomen janë përemrat vetor në gjermanisht. Përemrat vetor në gjermanisht janë ich, un, du, ti, er, ai, gjinia maskullore, zi, gjinia femërore, ajo, es përdoret për femërat, wir, ne, ihr, ju, zi un zi, ata, ato. Tani do të shikojmë zgjidhimin e dy foljeve më të rëndësishme të gjuhës gjermane, sein und haben, folja jam dhe folja kam. Le të shikojmë në zgjedhim. Ich bin. Un jam. Du bist. Ti je. Er, sie, es ist. Ai, ajo është. Wir sind. Ne jemi. Ihr seid. Ju jemi. Zi und sie sind. Ata ato janë. Tani le të shikojmë në zgjedhimin e foljes kam. Ich habe, un kam, du hast, ti ke, sie, es, ai, ajo, hat, kam, wir haben, ne kemi, ihr habt, ju kemi, zi und sie haben, ata ato, kam. Këto ishin zgjidhimet e unërvilbesikë dhe javën auf Deutsch, të foljeve të parimta në gjermanisht. Tani dhe të shikojmë një zgjidhimin e foljes shpreshën, e cila është gjithashtu një folje e parregullt. Ich spreche, un flas, du sprichst, ti flet, sie spricht, ai, ajo flet, wir sprechen, ne flasim, ihr sprecht, ju flisni, zi und sie sprechen, ata ato flasim. Po do vëmë re, veta e 2 dhe veta e 3, ndryshojnë komplet rënjën e foljes. Du sprichst und sie spricht. Zum Beispiel, ich spreche Deutsch, un flas Gjermanisht. Du sprichst Deutsch, ti flet Gjermanisht. Faleminderit për vëmendjen tuaj, shihemi në video të ardhshme.